Natyrisht po i kujtojmë këto momente, ju e patë më herët teksa kishte fjalën zoti Bajrami, ato stand-upet të 12 qershorit të vitit 1999, Bajrami nuk i pa, po i ka bërë në transmitim ishin. Ju futët bashkë me NATO-n nga pjesa e Kuksit, apo e pjesa e Maqedonisë? Nga pjesa e Kuksit, Forta Gjermane e në futur me 13 qershor. Nga pjesa e Maqedonisë jeni futur bashkë me janë futur me 12 qershor. Ka qenë një lirë ekonomi që kishë ardhë një ditë përpara nga Washingtoni dhe Bedri Sadikun janë futur në mëngjes me forcat e NATO-s. Unë kam hyrë më vonë pas ditën e... Pas ditën, por po atë ditë. Këto pamje, që kujtoj këto pamje në Blacës vitit 1999, unë kam mbërritur në ora 4 e 5 minutat mëngjesit, pa ngdhirë akoma. Dhe më thënë, dhe në atë kohë, ne i kemi filmuar helikopterët e parë që fusnin mjetet transportuese të NATO-s në përmjet ajrit në Kosovë. A kishin qenë forcat britanike që ishin të parë? Forcat britanike dhe në kontingent francez i shoqëron të këto forcat që ishin të koncentruara në Blacë. Këto normalisht ishin koncentruar ose ishin përqendruar në Maqedoninë e Veriut të sotmen, Maqedoninë atërshme, ditë më përpara, se që të futëshin Kosovë. Në Tiranë jam nisë nga ora 10 e darkës me 11 dhe kam mbërritur në pikën kufitare dikun në ora 4 e 5 minuta me një gjirus timin, Dritoni Meri, cili ka bërë këto filmime. Dhe du të përmendi faktin sa i sishte gjirus në fakt, po për hertë parë përdor të kamerën dhe unë jam ndari manitur me pamjet që i ka fiksuar. Ishin momente normalisht te për transishme. Aty, si që shifet edhe në këte plan, unë u futa edhe në Stankovec, në mesin të burve me dhunë nga pushteti sërbë që ishin aty. Normalisht emocionet ishin pa përshkrushme. Ata me mzi pritëshin të ktheshin e Kosovë, bilet hezitoni që të dilin para forcave të NATO-s që të futeshin, do më thonë ishte një diçka që nuk përshkruaj me fjale, dhe sot, kur kujtoj atë moment, normalisht mburëm ose krenohme atë kudësimat, kurajot atyre njerëzve, pavarësisht se ata kishin humbur gjithë shka, thuj se njerëzit afërt, pasurit e tyre, por futja e trupave të NATO-s për ta ishte diçka që përbënte historinë, që këthen të atë besimin se gjithë shka që është punuar ndër breza, por realizohet në një mënyrë. Dhe kjo normalisht ne si gazetare kemi pasqyruar në mënyrën ma objektivet mundshme, pavarësisht se nuk mund të them se nuk mund të lirohesha nga emocionet e ati momenti. Ai stand-up nuk është vetëm një stand-up që e bën një gazetare, është moment historik. Besoj, e keni ndjerë edhe në ato moment. E kam ndjerë, por nuk e kam menduru nëse ai mund të jetë i një peshë ose i rëndësiet e tilë si që ju po e përkufizoni, por e kam bërë një stand-up shumë normal, të thjesht, jam paraqitur, kom thënë shikus ndërruar, këtu pas me shifen helikopterët e cilët po futen në Kosovë, pas pak do të futet edhe kontingenti britanik bashkë me atë francez, dhe pas taj normalisht pasi kemi filmuar këto pamje dhe këtu janë tanket britanike tashma, jemi kësyrë, dhe me thënë, me shpejtësin më të madhe të mundshme të automjetit në Tiranë për të transmituar sa ma shpejt, në atë kohë ne nuk ishim mundësi. Tirana ka qenë atëre shumë largë. Shumë largë ka qenë në përdalim dhe thënë të një niveli shumë tullit në kuptimin teknik fjales, por arritëm që të mbrim në Radio Televizion Shqiptar dhe të transmitojmë dikun nga ora 2 ose 3 në Radio Tirana, pastaj dhe në televizion qoftë si kronik televizive dhe një reportaj pak qërta mazgjeruar. Si kujtoni ju atë rrugëtimin Shkup-Blac,